Mirë se vini. Sot do t'i futemi thelbit të një libri vërtet provokues. Çelësi i lirisë i Berzat Sadikit. Dhe ky nuk është thjesht një libër i zakonshëm, as pak. Ai vjen si një sfidë direkte ndaj gjithçkaje që ne mendojmë se dim për konceptin e lirisë. Pra, le të shtypemi menjëherë në idetë e tij thelbësore. E po, gjithçka nis me një pyetje që trondit themelet. Po sikur koncepti ynë popullor për lirinë, ai që dëgjojmë kudo rreth nesh, të mos jetë liri e vërtet, po sikur të jetë në fakt një iluzion. Madje një iluzion i rrezikshëm që na çon drejt kaosit. Kjo është pikërisht pika e nisjes së gjithë kësaj analize. Dhe këtu e kemi përplasjen kryesore, bardhëzi. Në njërin anë, ideja e njohur, liria si mungesë rregullash, si e drejtë për të bërë çfarë të na vi për momentin. Por, në anën tjetër, libri na paraqet një këndvështrim krejtësisht tjetër, një liri që nuk është e jashtme, por e brendshme, një aftësi, një kapacitet për të krijuar rend dhe për të marrë përgjegjësi. Pra nuk është diçka që e merr me forcë, por diçka që e ndërton brenda vetes, një ndryshim rrënjësor, apo jo? Dhe pikërisht këtu fillon argumenti, me zbërthimin e asaj që autori e quan një iluzion teje të rrezikshëm. Le të shohim pak se çfarë fshihet pas kësaj lirie të rreme. Pra, problemi thelbësor është ky, një version i lirisë ku veprimet shkëputen totalisht nga pasojat dhe nga çdo lloj mase. Dhe sipas burimit, kjo nuk është thjesht një ide abstrakte. Jo, kjo është vetë rrënja e konflikteve në shoqëri. Kur veprimi ndahet nga përgjegjësia, e vetmja rrugdalje e pashmangshme është konflikti. E po, përballë këtij kaosi, kësaj lirie të rreme, libri vendos një parim themelor. Një koncept qendror që nuk shërben vetëm si zgjidhje, por edhe si busull, si një pikë orientimi. Kjo fjali e shkurtër është absolutisht thelbësore. Ajo na thot menjëherë, harrojeni poezinë, harrojeni figurat letrare. Sipas autorit, drita është një parim ontologjik, një kusht themelor i vetë realitetit. Ja pra, edhe për kufizimin specifik, drita nuk është thjesht të mos ketë errësirë. Ajo është parimi universal që rregullon vetëdijen tonë. Është pikërisht ajo që na jep aftësinë të shohim pasojat përpara se të veprojmë, duke dhënë krishtu veprimeve tona një peshë, një dimension etik. Dhe çfarë ndodh kur ky parim orientues, kur kjo dritë mungon? Libri përshkruaj një rrugë pothuajse të parashikueshme, një proces rënje hap pas hapi drejt kolapsit total të vetdijes. Pika e kthesës ndodh brenda nesh. Nuk është një faktor jashtëm. Është ai momenti kur egoja, në vend që të përpiqet kuptoj realitetin, fillon të kërkojë ta kontrollojë atë me çdo kusht. Ajo nuk vëzhgon më me kuriozitet, por kërkon të sundojë pas një lloj mase. Dhe ky është zinxhiri i pashmangshëm që përshkruhet në libër. Hapi i parë, kërkimi i lavdisë, i imazhit. Pastaj, kjo është ndërrohet në lakmi të pafund, të pangopur, dhe në fund, kur masa humbet plotësisht, çdo veprim, sado i dëmshëm, bëhet i justifikueshëm. Dhe ky është kolapsi etik. Por egoja nuk është vetëm një forcë në lojë. Libri prezanton një kundërpeshë të fuqishme, një parim tjetër themelor që sjell koherencë dhe rregull përballë tërheqjes kaotike të egos. Ngjashëm si me dritën, edhe këtu sfidohet kuptimi ynë i zakonshëm, ai sentimental. Libri e zhvesh dashurinë nga kjo shtresë për ta paraqitur si diçka shumë më themelore, si një forcë strukturore të qenies. Tani, kjo analogji është vërtet e jashtëzakonshme. Mendoni pak, ashtu si një fushë gravitacionale i mban planetet në orbitën e tyre, dashuria, sipas këtij burimi, është fusha që mban marrëdhëniet njerëzore dhe vetdijen tonë individuale në një rend të qëndrueshëm dhe kuptimplot. Shikoni, ajo nuk kontrollon, ajo rregullon. Kjo tabel e tregon dallimin në mënyrë perfekte. Egoja përdor forcën, imponimin, frikën për të krijuar një rend të brisht të përkohshëm, ndërsa dashuria përdor vetdijen dhe respektin për të ndërtuar një stabilitet që i reziston kohës. Njëra është imponim, tjetra është harmonizim. Diferenca është si nata me ditë. Mirë, pasi e zbërthyem iluzionin dhe vendosëm dy parimet themelore, dritën dhe dashurinë, tani jemi gati të shohim se si ndërtohet liria e vërtet sipas këtij këndvështrimi. Ja pra, për kufizimi i ri, ai i rindërtuari. Liria nuk është një e drejtë që kërkohet, por një përgjegjësi që merret. Ajo nuk është mungesa e kufive, por aftësia për të jetuar brenda tyre me vetdije të plotë. Ky është thelbi i gjithë argumentit. Ky është një rimendim total i konceptit të kufive. Pra, kufit nuk ekzistojnë për na burgosur, por për t'i dhënë formë dhe kuptim lirisë son. Mendojeni kështu, pa një strukturë, pa një vijë udhëzuese, liria thjesht shpërbëhet në kaos. Kufiri është ai që e bën atë reale dhe të qëndrueshme.
Dhe për të ilustruar se si mbahet ky rend pa pasur nevojë për imponim, libri përdor një analogji teje të veçantë, parimin kuantik hyjnor. Ideja këtu është se stabiliteti nuk vjen gjithmonë nga forca direkta. Ndonjëherë ai krijohet përmes një pranie të qetë, harmonizuese, që vepron si një fushë ndikimi e padukshme dhe që e stabilizon gjithë mjedisin. Ky citat e përmbledh në mënyrë të përsosur gjithçka që tham. Ai e zhvendos të gjithë fokusin ton. Nuk bëhet fjalë më për një betejë të jashtme për të marrë të drejta, por për një punë të brendshme për të ndërtuar përgjegjësi, dhe pikërisht ky është çelësi. Dhe në fund, e gjithë kjo analizë na kthen te vetja. Libri nuk na jep përgjigje të gatshme, por na lëm me një pyetje thelbësore. Nëse liria ndërtohet nga brenda, përmes përgjegjësisë, masës dhe dritës, atëherë pyetja e madhe mbetet: ku gjendet çlizi i lirisë për secilin prej nesh?